Policia ka zhvilluar në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme disa kontrolle në Tiranë, Vorë dhe Kukës me qëllim gjetjen dhe arrestimin e Bekim Bulicës, pronarit të lokalit të Ksamilit ku u vra turisti portugez. Në kërkim është edhe David Gjana që dyshohet se goditi me grushte të rion. Bekim Bulica, pronari i biznesit ku vra turisti portugez dhe David Gjana, i njohur edhe me mbiemrin Hurt Event, i dyshuar për bashkëpunim në vrasje, janë në qendër të disa kontrolleve që policia e shtetit kreu në orët e para të kësaj të enjteje. Kontrollet u ushtruan në Tiranë, Vorë dhe Kukës në disa biznese hotele ku besohet se ata ishin fshehur. Ata janë të vetmit nga personat që janë gjetur nën përgjegjësi penale për ngjarjen e rëndë dhe cënoi imazhin e turizmit shqiptar që nuk janë arrestuar. Bulica, sipas policisë, ka qenë prezent në ngjarje dhe është larguar pa e kallëzuar atë, teksa Gjana rezulton se ka goditur me grush 21 vjeçarin Luis Miguel Varela Mendes dhe sipas policisë është bashkëpunëtor në vrasje. Ndërkohë që policia vijon me kontrollet, prokuroria është duke përgatitur kërkesën për saktimin e masave të sigurisë për 11 të arrestuarit, mes tyre Sokrat Vatën, pas administrimit të materialit hetimor. Sipas hetimeve, Vata goditi të riun nga Portugalia disa herë me thik pas një sherrri fizik të nisur në ambientet e brendshme të lokalit të natës dhe u zhvendos në ambientet e jashtme.